Ish Ishkretari i komunës së Bërdzullës e Bërdzullë, Mer Marku arrestua me urdhër të prokurorisë të Tiranës në ndyshimet se në bashkëpunim me dy vartës të ti dhe një qytetar tjetërsuan 7500 metra tokë në periferit të kryë qytetit, pro në cila ju shqit për 10 milion lek kompanisë me administrator Arbër Abazin, një pi ish deputetit socialistë Sadri Abazi. Si pas prokuroris i shkryo komunari u Mer Marku, i shkryo plaku Agim Loci dhe kujtim Baliu i shpërgjesh si zyres së mbrojtes dhe menagjimit të tokës, falsifikuan dokumentat dhe tjetërsuan si përfaqin e tokës duke e kaluar në favor të kujtim Almetës. Si pas prokuroris të dyshuarit kanë cënuar interesat e lishëm të shtetit dhe i kanë shkaktuar një dëm të konsiderueshëm për shkakt të tjetërsimit jo të lishëm të pasuris. Almeta i cili dyshohet se ka përfituar pasurin me dokumentet e falsifikuara, akuzohet për falsifikim dhe pastrim të parave. Nga jetimet është provuar se Almeta kishtë përfituar tokë si pas ligje 7501, por si përfaqe në fjalë nuk i takonte.